Muat herë kur shkupin e braktisën të gjithë, kur temperaturat i kaluan të 40-at, kur qytetarët kërkonin zgjidhje nga vala e të nxehtit që nuk durohej, shoqata e shkimtarve shqiptar mori guximin dhe për së dyti herë organizoi netët poetike të verës takime në Nërap. Përveç poetëve që erdhën nga të katër anët e trojeve shqiptare, ishte edhe vendi i qelluar ku mbajtën këto netë poetike, Saraj. E si vend një koqiri poeteve, mirëse ardhi u dëshiroj njeriu i pari komunës së Sarajt, Naser Hamidi, i cili njëherit i shpalli takimet e hapura. Ej, bote mrapsh, ndalu pak. Kur ti ndërtoje mrekullit e sot me te ku në tingëllonin kombanat e vdekjes, në në tingujt e kësaj kombanit ti, bote mrapsh, më vrave, më preve, më ndave. Më mbyllë në kafazin një ishu të shkret nga kusë mund të bleron të asë një bisk jetë. Rëdhën vitet e gjakta në për një gjumë varezesh. Unë u thava, unë paka si korbat klithnin brezat.
atëherë ty bote mbrapsht, diç të randër mëndë dhe thire. Ej, viktima këti shekulli zjoni. E zinëgjërë të dhimje së troqë më zvarë për mbi dhimje në përplagë. Në netet me ju e kërkon me sëlyrin e lirisë, ta puthnim, ta mbanim, ta kishim i krye, pastaj pasajle të vdisnim. Kisha parë sy që lotoni nga pisha rëndë dhe fatit. Sy që kulloni lotët e natës, për lotu i të shurretje për shqiptarët. Një rritje që kish lindur që shkur, që shpërpara se unë të vija një jetë. Ne ishim shëndruar, deformuar nga ndërimtar në vrastar. A thua e na duhet të losnim për ditë tragedit e Shakespeare-it. Në mplurin e verë të politikanëve u tregua, kryua tregu i skleveve, i drogës, i armëve, i bandave që kryoni mandata vdekje. Dhe ja, zoqë të tektuan drejt lumëturis, po sa mira përfunduan drejt hiqit, haruan vatrën Shqipe. Nënë që gatuat e në magje bujarin e vafërin për vëcërak të saj, nuse si anë gjemi kuaj të bardhë, vajzat, që vraponin muzjeve faqës kusho nga shpotit e shapkënve. E, sa lagët më duke ta shajo ko. Sot nuse të reja s'duen krushje dhe s'mor, e reja nuse vjen vetë me marzit e djalit mi kokë. Si një shëtitje në parku në rinë, në apareqitet e mrekuli i shënëmëri, por jo. Hungërimat e mëkatarve që hungërojnë në botën e mbrapsht nuk ka ullën kryet shqiptarve. Le të jetë ky shekulli vrasht. Shpresa jonë është mali lartë. Dhe do të vijë dita që ai duhet i besprerni. Ti kthejnë syt nga Velninde. Adratiku dalgë do të hidhë këkëma dhe mirë do të lindë dëshira të fluturojnë bashkë me erën. Aty ku kongjit ishin shuar qysh kur ata u larguan. Cila jam unë? Një shqiptare. Kam biruin në gjetverda ku prejtë mu jo miri. Kam larë syt në ujta drinit e Valbonos. E tash jam rritu. Përgatitem për nuse në pa i marë ka qëndisu një plumbë, që ti e mbesnikë miku tim dhe vjerës, prindit tim, edhe pranverës vëndit tim, pa qka se kjo botë është ende e egrë, se kam të djelë shprensën për një të nesme më të bardhë, e nëse dikush do të më presë në besë, do të digjem. Shkrumohem, bëhem hi, por shpirtin, ah jo, shpirtin, nuk e shes. E zoti kalosh në këtë verë të nxehtë, kur nuk ishte asnjë ngjarje kulturore në Shkup, posë temperaturave të larta, ju bët një freski të madhe dhe përse dyti herë organizuat takimet poetike të verës, takimet në rap. Kësaj radhe karakteristik e manifestimit të dytë është se u tubuan afro 40 poet nga të gjitha trojet shqiptare. Ju lutem më thoni si arritët këtë. E vërtet është për të thyrë këtë bashkëfëri në këtë vapë të madhe, kulturore që e mbretëron Shkupin, se Shoqata e Shkrimtarëve e Shqiptarë për herë të dytë organizoi netët poetike të verës takime në rap, edhe të boj poet nga gjithë trojet shqiptare, po ashtu edhe nga diaspora, dhe në realitet i arriti qëllimi që në këtë ditë netët që janë poetike, ta ngrej zërin dhe të dëgjoj e të dhe vargu rësë vardarit në Shkup. Momentalisht këtu marim pjesë kuptohet poet nga Shqipëria, Kosova dhe nga diaspora. Programi është ngjeshur jashtëzakonisht dhe ka një atmosferë kështu pune të poezisë, ku kuptohet se poetët janë afruar dhe kanë ngjallur momentalisht këto ditë Shkupin në këtë vapë dhe kanë arritur që paka shumë të në këtë varfëri kështu të tubojmë edhe dadhuruset e fjallës së shkruar poetike. Unë kam mendimin se sigur pas kanë qenë të eqëm, mu pikrisht për një mbrëmje të këtil, a që më tepër kur dominoj poezia e dashurisë? Po, shikoni, Shkupi ka herë ka qenë në një gjumë, shtu edhe
Ka herë nuk i kanë ardhur me peshtim të vitit të kaluar dhe si vjet që i vinë ka të shumë poet, për herë të parë rreth 40 poet që vinë në këtë qytet dhe dëgjohet vargu poetik. Kjo është edhe ajo që si duket po na zgjon nga gjumi dhe kuptohet se momentalisht ky publik këtu Shkupi që e ka edhe që janë të etshëm për të dëgjuar vargun, kuptohet se vargu është ai që afron njerëzit, vargu është ai që i sen dhe i kalon kufit. Mua ajo arrit këto ditë dhe kuptohet se kurkusht nuk është në rrezik nga poezia, nga arti. Momentalisht këtu njerëzit, ky manifestim ka edhe karakter afrimi, takime, të njëjë në mes veti. Dhe kuptohet se ne si shoqatu përcaktuam që të kemi edhe të marrë një karakter të poezisë erotike, duke menduar që të ketë një shprehje pak më të lirë dhe të ndjen të thyen do formalitetet që na ndjekin këto vite me radhë. Nata e parë u takoi të gjithë poetëve, të cilët në orën poetike nuse Paduvak prezentuan poezitë e tyre që më pastaj juria tindante tre vendet e para. Do t'i takonte vendi i tretë poetes Malsore Lapashtica për poezinë Nëse, i dyti Shazim Mehmetit për poezinë Vasha dhe vendi i parë Koçi Petritit për poezinë Sëri dot me ty, zbëj dot pa ty. Kjo natë përfundoi duke u shoqëruar dhe diskutuar rreth poezisë për të vazhduar nata tjetër, kur u përuruan tre tituj, 7 drama nga Resul Shabani, Muzgu nga Panotaci, Kopea me zgjebe ndjek autorin nga Kalosh Qeliku, si dhe numri 13 i revistës së Shoqatës së Shkrimtarëve Shqiptar të Maqedonisë, Stili 97. Dhe me poezi deri në mëngjes, në tingujt e bukur muzikor, kaloi dhe kjo mbrëmje bukur poetike. Në pamundësi për të marrur opinione nga të gjithë poetët, të cilët numëronin afro 40, ne siguruam vetëm disa nga to. Malsore, netët poetike të verës, pra netët në nërap, si vjetë për të dytën herë përmbahen këtu tek ne në Shkup, pra në Maqedoni, ndërsa ju për herë të parë e prezentoni në një çfarë mënyre dhe Kosovën, Prishtinën, dhe u laureuat me çmimin e tretë të mbrëmjes së parë. Më thoni se cilat ishin emocionet e juaja për këtë manifestim letrar? Emocionet e mija, të cilat i kam pasur në atë momentin të cilin e kam marrë çmimin e tretë, kanë qenë te për të më dha, se nuk mund të, edhe nuk mundi të shpreja, ashtu si me thane, për ndryshe. Mirë po, nuk e di, kër dëgjova se poezia jime ishte fituese, u shpërblim dhe me në shmimin e tretë, ishte diçka knashësi, edhe kam djeni knashësi, se për herë të parë që erdha në Shkop, edhe në Maqedoni, ndjeva një knashësi në vetë, sa që nuk mund, tash për tash nuk mund ta shpreh ashtu si duhet. Edhe pse ndoshta edhe sot kam qenë emocionuar, edhe tani kam emocione. Sigurisht është sukses përderisa bëhet fjalë për afro 40 poet nga Shqipëria, Kosova dhe Maqedonia dhe nga Malizi, si duket se ka këtu poet dhe të jeni ndër laureatet. Së paku jeni dytit këtu, më thoni se sa u shoqërua dhe sa këmbyet mendime apo spaku poezi apo pse edhe libra njëri tjetrit. Dëgjo, jam tepër e kënaqur, edhe pse për herë të parë kam ardhur në Shkop këtu. Edhe kam pa Shkupin, një qytet shumë të bukur dhe na kam prit shumë mirë, ashtu si më thon. Jam tepër e kënaqur me shërbimin e qytet organizatorëve, po ashtu. Me të gjithë ashtu, jam tepër e kënaqur. Sa kishte interesuar për veprën tënde që ta marrin ta lexojnë nga poetë të tjerë që ishin prezent? Po ishin të interesuar të gjithë. Thuaj se të gjithë ishin të interesuar dhe edhe pse ka marrë shumë libra, ka marrë shumë nga Kosova,
edhe nuk kam pas frikë që ti marr ato, edhe kam menduar se të kem frikë, ndoshta në kufi mirë, po s'kishte pas problem ashtu dhe kam kaluar shumë mirë. Edhe të gjithë poetët sigurisht e kanë nga një libër tim. Çka ju frymëzon të shkruani dhe cilat janë motivet që ju ngacmojnë që ju të thurni vargje? Dgjë, të filloj tash të them unë jam student e vitit dytësh. Mirë me poezi, mirë po edhe mirë me të gazetari ashtu. Edhe tërkonja kushtet e gazetarisë, se mendoj se është një perspektive imja. Mirë po, atë që e frymëzoj dhe që shkruaj në poezia ime, më së shumti është motivi dashurisë. Edhe ajo më ngacmon më së shumti të shkruaj diçka erotike, edhe pse jo vetëm mua, po të gjithë ashtu rinia jon ka dëshirë të lexoj një motivin e dashurisë. Nëse unë të kam fyer, diesën e heshtje kam qarë. Nëse unë të kam dëshpruar në zemër djeva plak. Nëse unë të kam kërcenuar me fjalë, kuptova peshën e gabimi tim. Nëse unë, por unë të humba për gjithmonë. Мене не ми е прв път да учествувам в оваква манифестација, поготово кога станува збор за поети албанци. Unë se kam për herë të parë të marë pjesë në këso manifestimesh, e sidomos kur bëhet fjalë për poet shqiptar. Çdo herë jam mysafir e nderuar dhe me kënaqësi të madhe vi, sepse ndjehem mes miqve. Poezia s'ka kufi, poezia u takon të gjithëve. Edhe pse nuk e kuptoj mirë gjuhën shqipe, poezinë e tyre e ndjej dhe për mua përfaqëson për jetim të veçantë. Kryesisht unë shkruaj lirik, por kam edhe lloj tjetër të poezisë, siç është ajo filozofike, jo aq lirike. Por prapse kam edhe poezi sociale, dhe ajo që e recitova mbrëm, midis sociales dhe filozofikes, ashtu siç është edhe vetjeta. Më fuqishëm ndjehem në lirik, në lirikën e dashurisë. Imam i socijalna poezija. Ova sinojka beše među socijalnata i među malko filozofskata, onako kako što je i sami od život. A najsilno se čustvam vo lirikata, vo ljubovnata lirika. Është një mrekulli që takohemi nga troje shqiptare, nga tre troje shqiptare, do doja që të kishte dhe nga vëndet e tjera, për shumë nga arbreshet e Italisë, që kanë mundur me mund të mbajnë, të arruajnë të pasër gjuhën shqipe. Do doja edhe nga poetë të tjerë të shpërndarë në për botë, nga ata që janë prej shumë vitesh në botë të emigruar, në Amerikë ose në Evropën perëndimore, po edhe të tanishmit. Sepse unë kam qenë në Perëndim dhe njoh poet që nga malli për atë dheun shkruajnë shumë bukur. Do doja që të ishte, por si vjetër shumë bukur. Këtu kanë ardhë poet shumë të mirë, si Koçi Petriti, Skënder Rusi, Sadik Bejko, poet të vërtetë të Shqipërisë. Letër Flora Brovinës. E dashur Flor, kam shtruar tryezën, koran për adeci, fërlik duka gjini, verë gjirokastre, balakum elbasani, molë korqe, e po të pres. Unë nuk mund të vdes pa folur gjerë e gjatë me ty. Ti, motër, si mund të vdesësh pa mi rëfyër të gjitha? Eja, Flor, tryeza e shtruar të pret, të pret, të pret. Po mendej se nuk ka diçka më të bukur se njeriu kur gjendet nën rap, po në gjoja të mirë figurative, e nën rap është edhe e bukura, e bukura është vetë fjale, e bukur poezia, metafora, dhe të thëtë vetë dashuria ndaj artit. Kështu që ndjeni kënaqësi të veçantë
sepse vërtet në këtë kohë me diell po e qoj, gjetëm diçka të bukur. Të bukur sepse u takon zemrat me zemra, u takon vargjet me vargje, u takon në rimat me rima, kështu që këtyre ditëve ju dha një metaforë, një poezi të madhe, një poezi pa kufi, pa patetik. Do të thotë edhe në vargje që i dëgjum, dominante gjithkon lirika, e bukura, dashuria. Ishit në jurin, ndonë se mbrëm undan edhe tre çmimet e para, edhe vetë kryetari juris tha që ishte vështirë të zgjedhet se me të vërtet kishim të bëjmë me poezi shumë të bukura. E ndani edhe këtë mendim? Vërtet kishte poezi të bukura. Ne i dëgjum diçka më shumë se 35 poezi. Kishte lirika të bukura, sepse ne jemi mësuar disa vite po thuaj se me një me vargje ku i vjen era pak gjak, ku i vjen era pak zhgënim. Kështu që për herë të parë takum po thuaj se pas një kohë shumë gjatë me të bukurën, me lirikën. Kur është lirika, do të thotë në lirikë, brenda lirikës, është edhe atë dheu, është edhe dashuria, sepse kur nëse di me i thonë atë dheu të duhet, di edhe një vajzë me i thonë, vetëm e ndryshaj aty, do të thotë u the bukura këtu. Erdhi e bukura edhe nga Shqipëria, edhe nga Tirana, edhe nga Korçë, edhe nga Prishtina, edhe nga bende tjera, do të thotë u taku në vargjet lirike me vargjet lirike. Nuk ka diçka më të bukur. Ai është një filozofi e thellë e artit modern dhe postmodern. Do të thot e knaqem edhe vetë vetën, po dhe knaqem edhe vetë natyren kur këndën për të bukurën. Dhe gjithë të pranishme, sigurisht. Në duart e mia kam një përmledhje poezish, Gjeometria e Syrit, autori cilës jeni ju. Do të më thonë diçka më tepër për brendin e këti libri, për motivet e saj? Kjo është një liber me një strukturë postmoderne, është një liber i poezive, po thuj se libri im ishtë i pari, do të thëtë me një strukturë shumë të re, këmë bo një thymje ndoshta që një eksperiment, mirë po është pritur shumë mirë, para një vite gjysëm është përbjë si libri maj mirë në Kosovë brenda 2 vitesh, do të thëtë nga shëqata shkrimtarve të Kosovës në mitingun e poezisë në Gjakovë. Ka pas shumë libra të mirë po është vequë edhe për eksperimente. Për shembull, ja konkretisht një poezi nëse... Me gjithë që e kam dëshirë dhe ta ndëgjoj nga ju. Signalistike. Vetëm një e pa zë, duket me dy pika, këmish e ngusht e lirisë. Dhe të thëtë, nëse në këtë tjetërin shifet në sipërfaqen e syrit ose në sipërfaqen e rrethit. Këtu mund të jetë në këtë sipërfaqe mund të jetë edhe dashuria, edhe robëria, edhe liria, edhe gjithë, sepse çdo gjë është rrëmbullakt, ka formën e një truni ose një sistemi nervor njeriu. Kështu janë, është një libër edhe në thyerje, edhe në dizajn është specifike, do të thotë nuk është bashkë kësa thyerje deri tash. Ka vjersha dashurisë. Për shembull, do të më thoni një, ju lutem. Jo, po çe nëse mundeni ju lexoni sepse mua më lexo për mëngojnë syzat, po edhe mund ta lexoj edhe unë. Më fal çe po ta. Ne vrin tu i po. Fjalën ndarje nuk e pranon gjaku. Nuk e pranon molla e kuqe. Nuk e pranon dielli. Lulja e do lulen. Nëna është nën, njerka është njerk, teuta duhet të ringjallet. Kjo është për shembull një poezi pak më e thjeshtë, më konkrete, mirë po ka edhe më moderne, ka vjersha për shembull që unë kisha më thonë çep çte për shembull digjem e digjem. Një natë zgjat 5000 vjet. Gishtin tënd e kam larg. Digjem e digjem, digjem e digjem. Vetëm hanëm shë, është tërë. Është një eveniment të për e veçant, është më të për një rilindje dhe një mbajtje të kulturës shqiptare, një tradicionalitet i poezisë shqiptare. Ndje me të vërtet e mrekuluar që jam këtu, mes mish, mes poetës, shkrimtar të për të njohur, edhe për balture më duket vetja shumë e vogël. Keni botuar diçka deri më tash? Po, kam botuar shkrimet të ndryshme, kam botuar një vëllim poetik dhe kam në dorë dhe shumë librat e tjera që mbase mosha ime e vogël dhe koha dhe vitet që kam përpara do të mund të realizoj. Këto takime unë i vlerësoj me emocion, me entuziazm.
ka marë pjesë në përgjithësi në përtakime poetike, që janë zhvilluar qoftë andej Drinit, qoftë këtej Drinit, edhe në Tiranë, edhe në Durrës, edhe në Elbasan, edhe në Korçë, në Strugë, në Tetovë, në Prishtinë. Por, me qenë se ky është takimi i fundit, unë kam emocionet veçanta, edhe për faktin se sa më tepër merr pjesë njeriu për veprimtari poetike, aq më tepër shton edhe njohjen me poet nga hapësira gjithkombëtare, e cila është, si thua, e mbushur me poet, dhe kjo është një nga vlerat e mëdha të kombit ton, që krahas fatkeqësive kombëtare, ai ka edhe vlerat e veta poetike, të cilat e mbartin të mirën dhe të keqen, edhe e sjellin nëpërmjet librave të tyre, e sjellin edhe në këto takime, ku bëjnë përpjekje këtu të çelin edhe zemrën e tyre përballë njëri tjetrit dhe në këtë mënyrë edhe përballë gjithë atyre që mund të komunikojnë nëpërmjet informacionit që do të jepet për këto takime, siç është ky rast. Çka ju ngacmon të shkruani një poezi? Ky është një sekret që nuk mund ta shpjegosh dot. Poeti vjen nga natyra. Edhe ne në fillimet tona kemi ardhur nga natyra. Ajo e ka shtenë farën poetike tek njëri apo tek tjetri dhe pastaj kjo farë poetike varet se në shtruat ka rënë, varet pasaj se si është kultivuar dhe flet vetë krijimtaria pasaj se çfarë cilësia është krijimtaria poetike. Për ata që kanë një përvojë botimesh, ka ardhur një moment kur bëjnë edhe një bilanc dhe duan të dinë se çfarë do të mbetet prej tyre, çfarë do të përcjellin në brezat e ardhshëm tek lexuesit e tjerë. Sëri do të me ty, zbej do të pa ty, nata ka vesh, dita ka sy, fshehur po dal, vjedhur po hy, nata ka vesh, dita ka sy, nën qiell veç, nën dhe të dy, nata ka vesh, dita ka sy, unë emrin tën të zerral në goj, kjo do të thot që në zemër e ruaj thell, veç në ndodhë të kthehem në rënoj, ti do të dalësh si legenda me një kështjell, unë emrin tënë se kam shkruar në asë një vjersh, e zdo të shkruaj asë në vargun më me buj, kjo do të thot që gjerat më me pesh, ri në thellësi dhe është zorë t'i ngresh mbi uj, së ri do të me ty, zbej do të pa ty, nata ka vesh, dita ka sy. Netët poetike të verës, takimin në rap përfunduan, duke ofruar edhe më tepër poezia e Shqipërisë, e Kosovës, e Maqedonisë, dhe duke dhuruar libra poetët mes veti, me shpresë dhe dëshirë që sa më shpejt të vi 2001-shi për t'u takuar përsëri në takimet nën rap.